dashur nxans, mbi e kesh mi u thonë, kolektemi kanë shumë vrejtje për mësimin tuj, për punën tuj, për disiplinën. Dishka është ka ndodhë me ju. Asë nuk mësami. Disiplina ka rënë fund të pusi. Mirë, ne për disiplinën do të flasim pak ma vonë, kur e kemi edhe mbledhën e prindme, po tash t'i kthejmë mësimin. Ju lusë që i me kujtes, në përcenë. Sot do të mësojmë për një fenomen të ri, e që quhet poligamia. Dëgjoni me vëmendje. A e dini çka është poligamia? Jo. Poligamia shkurt e shqip i bie kur një burr martohet me shumë gra. Një fenomen i tillë është në rritje e sipër edhe në Kosovë. Mirë po, ju e dini që një familje shëndosh duhet jetë e ndërtuar mirë dhe të ketë një burr, të ketë një grua ose një grua një burr. Familja ju dini se është qeliza e shoqërisë sonë. Prandaj ne e shpjegojmë këtë fenomen që ju të mos e përsërisni një dukuri të tillë, çfarë është poligamia. A e keni të qartë? Po. Me që se tash e kemi kohën për mbledhje, a e keni thirrë prit që ju kom thonë? Po. Hyf. U që babi. Përshëndetje profesor. Erdha unë e mbledhje të prindve.